Sonte në orën 19:00 në Pallatin e Sportit Aslan Rusi në Tiranë, ekipi i qytetit Teuta Basket, nën kampioni i Ballkanit, fitues i Kupës së Republikës dhe Superkupës, do zhvillojë ndeshjen me ekipin e Partizanit në kuadër të kampionatit kombëtar të basketbollit. Stërvitja intensive i ka paraprirë kësaj përballje, e cila pritet të dhurojë spektakël. Djemët e Teuta Basket kryesojnë tabelën e klasifikimit me 9 pikë, të ndjekur nga Vllaznia, Partizani dhe Goga Basket, që janë në kuotën e 8 pikëve. Bregdetarët shkojnë drejt kësaj sfide me 4 fitore dhe vetëm një humbje. Kjo ndeshje pritet të dhurojë emocion dhe do të mbështetet fort nga tifozëria dursate. Teuta Basket, gjatë fazës së parë të Superligës së basketbollit për meshkuj, është dalluar për cilësinë e lojës, e cila u thiqet nga profesionalizmi i djemëve të detit. Ekipi përfaqësues i basketbollit dursat pritet ta triumfojë këtë sfidë ku do të dominojë rivaliteti. Ndërkohë, pindja është mirë, gjuajtë për tre. Let's start. Let's start. Let's start. Let's start. Let's start. Let's start.